Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshiruesit, falënderojmë Allahun, Zotin e gjithësisë, mirësitë dhe bekimet dhe mëshira e Tij qoftë mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alejhi wa sellem, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. E falënderojmë të Madhin Zot i cili na ka dhënë të mira dhe begati pa fund, e nuk ka dyshim se edhe këto takime që ne bëjmë për të përmend Allahun, për të përsërit dhe për të përkujtuar nga feja dhe besimi ynë, nuk ka dyshim se janë mirësi e Zotit ndaj nesh. Elhamdulilah. Falënderojmë Allahun për këtë mirësi. Siç e kemi bërë traditë, merremi me pyetjet të cilat janë të depozituara, por nëse ka vëllezër që kanë pyetje direkt, mund të ma bëjnë me shenjë, edhe mund të bëjnë pyetje, po edhe motrat nga lart mund të bëjnë pyetje, nuk ka asnjë lloj problemi. Zotit i lutem të na dhurojë dije të dobishme, të na mundësojë vepra të mira, e sa të jemi gjallë të na furnizojë me furnizim të pastër dhe hallall. Atëherë pyetja e parë për sot, a prishet abdesti nëse shohim diçka plus 18, por e largojmë direkt, pasi nuk ishte në dëshirën tonë po doli? Jo, nuk prishet abdesti në këto raste. Nuk prishet abdesti përderisa e largon shpejt, je në rregull. Është thot një pus, jo, më fal, është një, si thon këto, po pus, në Strilec. Dhe fëmijët që kanë probleme në të folur shkojnë dhe pinë ujë nga ky pus dhe flasin si bilbilat. A është e lejume thot me shku? Këtu ka dy gjëra. E para, kemi të bëjmë me besytni dhe fiksime njerëzish. Sepse duhet të vërtetohet shkencërisht kjo gjëja. Në qoftë se nuk ka argument shkencor për këtë gjë, nuk lejohet ta ndërmarrim një nismë të tillë, edhe nëse ka dhënë efekte. Sepse kuptohet që ka diçka që nuk shkon. Problemi i njerëzve cili është, o vlla thotë ka dhënë efekt, ka bërë mrekulli. Ne themi që diçka të jetë e lejuar duhet të ketë argument, ose nga fjala e Zotit, ose nga fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në mos këto të dyja, duhet të ketë argument shkencor, mjekësor, që me të vërtetë uji i këtij pusi ka ku e di unë çfarë lloj mineralesh e ku dëgjon etj etj e përbërësish e ku dëgjon etj etj e kur e pin fëmija që s'flet apo njeriu që s'flet çlirohen ato metalet a ku dëgjon mineralet e dëmshme që kanë bllokuar njeriun e si pasojë etj etj. Pra përderisa ne argument nga feja nuk kemi, Argument nga jeta dhe shkenca, nga shkenca dhe mjekësia nuk kemi, na mbetet argumenti mbarëpopullor, argumenti i provës. Po ka dhënë efekt, ka dhënë provë. Ne nuk japim dot fetva që kjo gjëja lejohet. Nuk japim dot fetva që kjo gjëja lejohet. Pastaj po të ishte kjo gjëja kaq e thjeshtë, i bie që gjithë logopedët të dalin pa punë. Dhe gjithë njerëzit që kanë probleme me të folurën, shkojnë pinë ujë ke pusi, edhe mbaroi historia. Në qoftë se na ndodh që kur falemi harrojmë një rekat dhe nuk jemi të sigurt se a e kemi bërë apo jo, çfarë duhet bëjmë? E bëjmë edhe një rekat plus dhe para se me dhënë selam, bëjmë sehvi sexhde dhe japim selam. A është e vërtetë se kush e thotë 10 herë në ditë suren El Ikhlas do t'i ndërtohet një shtëpi në xhenet, pra Kul huvallahun? Po, e vërtetë. Saktë. Pra, i dërguari i Allahut sallallahu alejhi ve sellem ka thënë, Leximi 10 herë i surës Kul huwallahu ahad i ndërtohet njeriut një shtëpi, pra një një vilë, një par, një kështjellë në parajsë, në xhenet, po, është hadith i saktë. Kush e lexon 3 herë sikur ka lexuar gjithë Kur'anin. Si të kam? Mirë, elhamdulillah. Desha me ta bo një pyetje, po. E kam grun thot shtatzën, por nuk ka mbush akoma muajin e katërt dhe mjekët i kanë thënë që duhet ta abortosh sepse është një sëmundje me sindrom. Ligji islam është ky. Përderisa s'ka mbush muajin e katërt, pra që të ketë hyrë në muaj të pestë dhe ka një arsye madhore për abortim lejohet. Sepse akoma nuk është fryrë shpirti. Simas Islamit, shpirti në embrion fryhet mbasi plotësohet katër muajshi, pra 120 ditë. Kur plotëson 120 ditë dhe futet në ditën 121, atëherë fryhet shpirti, mbas kësaj nuk lejohet më aborti, përveçse nëse dëmton shëndetin e nënës ose rrezikon jetën e saj, atëherë s'ka asnjë lloj kufizimi fetarisht. Doja të pyesja ku duhet të mbahet Kur'ani në shtëpi, pra në cilën dhomë të shtëpisë. S'ka asnjë lloj kufizimi apo përcaktimi. Mund ta mbani ke kuzhina, mund ta mbani ke dhoma gjumit, mund ta mbani ke dhoma pritjes, mund ta mbani ke korridori, mund të mund të keni në shtëpi 3-4 Kur'an, s'ka asnjë lloj problemi, fetarisht s'ka asnjë lloj problemi. Kam njohur dikë i cili më ka vënë si kusht që nëse do të martohemi bashkë, nuk duhet ta marrë vesh gruaja e tij e parë. Dhe nëse do të kemi fëmijë nga martesa jonë, ky fëmijë nuk duhet të regjistrohet në emrin dhe mbiemrin tim. Dhe kushti i tretë, nëse ky smuret apo ndërron jetë, unë nuk kam të drejtë të prezantohem tek familja e tij as të kam të drejtë të marr nga trashëgimia e tij. Dhe më thotë duhet ta pranosh këtë ofertë sepse je besimtare dhe bën haram nëse nuk më përgjigjesh. Ky qeka Ky qeka avokat. S'kam asgjë me profesionin e avokatit, po po them me fjalë bën edhe rolin e, e avokatit, se alhamdulillah. Kemi shumë vëllezër dhe motra avokat dhe avokate që janë mashallah, po ky qeka nona. Me kushte 1 2 3 4 edhe kushti i fundit edhe me vdek s'të du trashëgimi s'bohet fjalë. Pa edhe me u smu njëherë se mos shofa nga afër spitalit. Pra kësaj i thonë me vdek e mos me të qa. Ajo që mu më dhimbset nga kjo pyetje, për këtë arsye unë e kam marrë këtë pyetje e kam sjellë këtu, është përdorimi i fesë. Duhet më përgjigjesh, e ke obligim. Po nuk erdhe e ke haram. Kush je ti më vëlla? Ku e ke prokurën ti që flet në emër të Zotit? Mos ke mos ka mos ke marrë ndonjë autorizim ti që flet në emër të Zotit? Dhe shumë mirë, e falënderoj motrën ose person, nuk e di kush ka bërë pyetjen, e rëndësishme e falënderoj për guximin që e ka bë pyetjen dhe bravo i qoftë. Edhe shpresoj që ajo ta ketë dhënë përgjigjen se nuk ka femër me jo dy pare men, po femër me dy fije floku men që t'i thotë një ofertë të tillë, po. Po qe pa men, po, i thotë po. Ama me qenë me men, vallaj nuk i thotë po, kurrë një oferte të tillë. Hoxhë i nderuar, më është thënë se më është hedhur zhiv mërkur në ushqim disa herë. Dhe unë me të vërtetë kam qenë shumë keq disa herë me shëndet gati duke vdekur. Dua ta di, nga ana fetare, a konsiderohet kjo magji apo helmim real? Dhe si duhet të veproj saktë sipas fesë, a mjafton rukja apo është detyrim dhe trajtimi mjekësor? Dhe si mund të mbrohet një besimtar nga raste të tilla? Pra kemi një pyetje me katër pyetje mrena. E para, si e ke marrë vesh ti që të kanë hedh zhiv ose mërkur? A ke bo analizat? Mas ngjarjes dhe të kanë dalë analizat me zhivë, me mërkur? Apo të ka thonë ndonjë nga këto sharlatanët, mashtrusat, se këto për të vjel popullin, se pak është vjel ky populli, po kanë dalë dhe këto tani, këto morin kusura që kanë ngel nëpër xhepa, këta çfarë nuk shpikin, Të kanë hedh thot zhivë në ushqime, kupton ti ku shkon fantazia e sharlatanit? Dhe thot kjo e shkreta, ose ai ky i shkreti që ka bo pyetjen, dhe me të vërtetë unë kam qenë disa herë smur gati e vdekur, po bëj analizat. Pastaj robi mund smunet, mund të ketë ndonjë virus, mund të ketë ndonjë problem tjetër. Unë as nuk e pohoj dot, as nuk e mohoj dot ngjarjen. Po unë do ta di si e ka kuptu, kush i tha. A mjafton rukja apo është detyrim të bëj dhe trajtim mjekësor urgjentisht dhe mjekësor? Nëse ka hongër mërkur duhet bo trajtim mjekësor. Po rukje nëse është bo me nijetin e magjisë. Po rukje nuk bën dëm edhe po qe bo me nijetin e helmimit, Kurani mirë të bën, ama duhet trajtuar mjekësisht. Ë klinikisht pra, spital. Si mbrohet besimtari në raste të tilla? Ndalohet personi, nuk lehet njeriu mu fut në shtëpi. Vërtetohet, veti kamera aty, shifet duke hedh ai atë zhivën apo mërkurën, edhe ndalohet ky njeri dhe denoncohet. Dhe kjo është më e rëndësishme se të gjitha. Nëse ti e di se kush e ka bo këtë punë, denoncim. Qofse del rren, e ha ti edhe ai që të ka thonë. Se dikush duhet ta paguaj çmimin e kësaj gjës. Ndoshta ky sharlatani që të ka marrë lekët e të ka rrejt, është ai ideusi i kësaj gjëje, edhe futet sharlatani në burg, ene bim e ha të gjithë, le të vazhdojë me zhivë ke burgu, t'u tregojë atyne të burgosurve për zhivën, se e rregullojnë ata, e bëjnë ata mashallah nuse e bëjnë, nuse. Ka ndodh thot në disa zona që kur hoxha nuk kishte njerëz për të fal xhuman merrte një dru e vendoste mbrapa dhe falte xhuman. Varet çfarë huni ka qenë. A ka qenë hu gardhi apo ka qenë hu hu pylli apo hu nga këto bishtat që bëhen lopatat e këto varet. Po pat qenë hu gardhi. Është në rregull. Po duhet merrte dy huj gardhi, jo një, se hoxha një, edhe dy huj gardhi, tre, në rregull. Përtej shakas kjo është një gjë që nuk ka për të argument. Po s'pati xhemat vlla, fal drekën, selam aleikum, aleikum selam. E bo të rreshtojmë të rreshtojmë i barrë drush, aty ta bëjmë xhemat 50 veta me dru. A me gjithmonë thot për, për robin e trash thon je dru, po kjo nuk do thotë që këto dru. Me i sjell në xhami. Elhamdulillah. Janë të mirë, janë të mirë për Zotin. Janë të mirë. Shkreti që mos me dal bosh, ka ngul drunin aty, ka majt hutbën i ka fol drunit. Elhamdulillah. O dru. Duhet m'u falë, duhet m'u lutë se Zoti ka thonë. Ai është druni shkret, ai druni shkret në qejf vet, në sap vet. Alhamdulillah. Hoxhë i nderuar dhe i respektuar, faleminderit për konsideratën. Është pyetja e veçantë, kjo ka ardhur pyetje speciale kështu. I nderuar dhe i respektuar. Po të bëjë një grua haxhin a patjetër duhet dhe të mbulohet? Jo, mbulesa nuk ka lidhje me haxhin. Gruaja duhet të mbulohet qysh në Tiranë, qysh në Berlin, qysh në Francë, qysh në Londër, s'ka lidhje me haxhin. E po kanë një frikë për shembull, disa nga motrat thonë, po të shkoj në haxh, mas haxhit duhet mbulu, kështu që po e vonoj haxhin. Problemi është se meleku i vdekjes nuk i njeh këto këto kontratat, i konsideron të pavlefshme. Ti shkon në haxh, inshallah Zoti më të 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 qetëson shpirtin e gjen imanin e fortë edhe inshallah mbulohesh. Po në qoftë se kur vin Shqipëni e heq, Haxhi është i saktë, s'ka lidhje haxhi me gjynofin e heqjes shamisë. Haxhi është i saktë. Haxhi është i saktë. Në dijeninë tënde, po, ta shofim. A ka hadith që thotë dy të tretat e ymmetit tim do të shkojnë në xhenet? Po, hadithi është i saktë. Dhe sahabët kur e kanë marrë vesh këtë lajm, kanë bërë Allahu Ekber. Kanë qenë ulë një ditë pejgamberi sa me sahabët dhe i ka ardhur Xhibrili dhe i ka thënë përgëzoji se një e treta e ymmetit, ymmet çfarë do të thotë? Ndjekësit e profetit alejhi selam, bashkësia e tij. Njoftoji se një të tretat e ymmetit tënd, pa pasuesit e tu, do të jenë xhenetli. Thanë sahabët Allahu Ekber. Pastaj tha, njoftoje ymmetin tënd se gjysma e tyre do të jenë xhenetli, thanë sahabët Allahu Ekber. Pastaj erdhi për herë tretë dhe tha, njoftoje ymmetin tënd se dy të tretat e këtij ymmeti do të jenë banorë të xhenetit. Tha pejgamberi sa dhe sahabët Allahu Ekber. Nga kjo ka dalë dhe ajo kur marrim lajme të mira dhe të gëzueshme, çfarë bëjmë? Çfarë bëjmë? Tekbir pra, se na u tut, na u tut me vonesën tuaj. Jam një nënë thot me dy fëmijë, njëri është një vjeç dhe tjetri është Njëri është një vjeç e gjys tjetri është dy muajsh e gjys. Allahu i rujtë e i begatoftë e i boftë hajrit. Unë gjithmonë i bëj punët e shtëpisë natën sepse jam e angazhuar gjatë gjithë ditës, sepse fëmijët duan përkujdesje nga që janë të vegjël. Edhe gjithmonë me pastrime, me rregullime gjithçka merrem mas orës 11 natës. Mirëpo, mirëpo, kjo është kjo është fjala problem. Më kanë thënë që marr gjynah nëse i bëj punët natën. A është e vërtetë? Jo, nuk është e vërtetë motër, ty Zoti të nderoftë, e Zoti të lartësoftë, e Zoti të mëshiroftë. Hallall qoftë, e Zoti t'i udhëzoftë këto fëmijë i boftë musliman të mirë. Amin. A është e vërtetë se po më thotë njeri se po u purpulit naj muskul në trup, pra të hidhet përpjetë, do të thotë që ka hy xhini. I ka hy xhini këtij që të ka thonë ty se s'ka lidhje me muskulin. Pra thotë, a është e vërtetë që kur purpulit naj muskul, Domethënë ka hy xhini, po jo më se s'ka lidhje me xhin do o të hyfshin xhind, atij që ta ka thonë, i hyfshin xhind, atij që ta ka thonë këtë muhabet. S'ka lidhje fare, është çështje nervore. Kush është për mjekësi këtu? Kemi në një? Ka të bëjë Habib? Thot vllai jon Habibi i zemrës, thot mungesë magneziumi ose kalciumi thot. E na i shkreti jep sinjal. Më jipni thot se vdiqa, marova. Ti thu xhini. Kështu që thuj këtij që të ka thon, ka thon hoxha të hymshin xhind. S'po e mallkoj, po po bëj shaka. Prindit e mi kanë rritur 9 fëmijë, 3 vajza dhe 6 djem. Po tash ne vajzat jemi martuar, kujdesemi sa të mundemi për prindërit, po vllaznia nuk po kujdesen, as nuk flasin me ta, edhe nëse flasin gjithë, gjithmonë vetëm gjejnë diçka që me i kritiku. Babi jem, pra babai im, është pensioner, pra është në pension, nuk ka mundësi me përballu shpenzimet e ilaçeve të jetës. Edhe të jetës. Tre djemtë i ka jashtë Kosovës dhe një e ka afër me shpi, po asnjëherë nuk i fol, edhe nëse e sheh në rrugë nuk i flet babit. Ka shumë gjëra të gjëra, mirëpo unë si një vajzë që shqetësohem për ta dëshiroj të di ndonjë mendim ose këshillë nga ti, sepse prindërit shumë po vujnë pjesën që djemtë Edhe nëse vijnë me pushime nuk vijnë me i taku prindërit e tyre. La ilaha illallah. Allahu musta'an. O motër juve Zoti ju rujtë, ju dhontë hajër, munoni të boni çfarë keni mundësi për prindërit e juaj, ndërsa këto djemt do t'ia shofin kësaj pune, do t'ia shofin. Pejgamberi alejhi selam ka thonë, ndër mëkatet që Zoti e përshpejton ndëshkimin e njeriut në këtë botë para botës tjetër është. Këputja e lidhjeve të gjakut, mosrespektimi i prindërve. Subhanallah, e thotë mosrespektimi, jo në këtë lloj gjendje. Po elhamdulillah që ka ditë gjykimi. Elhamdulillah që ka ditë gjykimi. Do të dëshiroja që këtë video ata ta dëgjojnë e ndoshta udhëzohen e orientohen se ka për të kanë për t'ua bo fëmijët e tyre më keq se sa po ja bëjnë ata prindërve të tyre. Vallai bilai për Zotin e madh. E dini historinë jo atij që shkoi me hudh babën në mal. I tha baba tha kur e kuptoi, tha jo këtu tha po ka i guri atje. Filloi me qesh ky. Tha pse o bab ka i guri atje, tha se ka i guri atje kom hudh babën tim unë tha. Të paktën ta laj këtu në këtë botë. Mirëpo çuni kishte qëllu më i mençëm. A kështu që e ka puna, tha. Hajde edhe njëherë ke shpia, tha se s'kam vak unë tha me, me vujt njëjtën gjë. Kam në shtëpi hallën e burrit po na çmend të gjithëve, nga mëngjesi deri në darkë, vetëm mallkon dhe kërkon arsye për t'u zënë me ne të gjithë. Ajo s'ka fëmijë po jeton me ne, por bën shumë zhurmë në shtëpi, vetëm se zihet. Faktikisht jam shumë e shqetësuar se mallkon shumë, a na zejnë neve mallkimet e saj dhe fëmijët tanë. Jo mër nuk ju zejnë mallkimet. Kjo është e sëmurë mendore. Kësaj i ka hik vakti për burrë, ene tani është kthy në nerva kjo punë. Për Zotin Allah. Di ç'do thotë të rri një femër derisa të plaket, stres i madh Allah për Zotin e madh. Edhe tani e shkarkon gjithë energjinë e akumuluar prej 300 vitesh që duhet ta harxhojë dhe me burrin e vet, e shkarkon ke këto të shkretnit, të cilët e majnë në shtëpi dhe ushqejnë. Ej, zoti i madh, çfarë ba kjo tokë, më vlla, alhamdulillah, çfarë ba kjo tokë. Po si s'u bo njëherë njerëz të më vlla, ha? Robi vjen një moment që reflekton dhe kthehet nga gjallesë në njeri. Ata s'reflektojnë fare, valla, kanë qejf të jetojnë si gjallesa. Kam një shoqen time, para disa vitesh ajo ka parë në ëndërr Ali Baban. Kush është ky Ali Babai? Do të jetë në tyrbe, do të jetë në varr diku në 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 shenjtor. Në Ku është? E kush është ai? A? Ali Baba i filmit thonë me 40 hajdut. Ja, mër, ja. Ali, nejse, e rëndësishme. Po, dhe Ali Baba i ka thënë se e ka zgjedhur atë si të dërguarën e tyre për të dëgjuar lutjet e njerëzve. Tani ajo merret me këta njerëz që kanë probleme thotë që i zgjon njerëzit nga koma, i shëron nga kanceri dhe të gjitha problemet e tjera duke u dërguar atyre lutje nga lart. Pastaj ata i dëgjojnë këto lutje dhe i zgjidhin problemet. Ajo gjithashtu dhe parashikon kur i dalin shkronja dhe thotë që ia tregojnë ata nga lart. A mund të na shpjegosh këtë gjë të lutem, a ekziston vërtet kjo gjë, a është mëkat? Po xhin më xhin, s'ka asnjë filozofi. Me islam xhint kanë loz ping pong me këtë shkretën. E kanë zgjedh për lojtare, për portiere kanë zgjedh këtë. Edhe tani shirk i pastër. Kjo është paganizëm dhe idhujtari e pastër. Ne të kemi zgjedh ty, ça hallesh të kenë njerëzit ti na e thuj neve. Idhujtari, paganizëm, shirk. Dhe kjo i zgjidh hallet e njerëzve, hallet e njerëzve nëpërmjet Ali Babait ose Baba Aliut. Edhe shërohen njerëzit dhe bëhen mirë. Sepse xhin me xhin bëhet situata lëmsh lesh e li edhe bëjnë marrëveshje xhint me njëri tjetrin që t'i humbin njerëzit nga rruga e Zotit, bëjnë marrëveshje xhint me njëri tjetrin që robi të besojë se kjo e shëroi nëpërmjet Ali Babait edhe shirk i pastër fare. Kështu që këshillojeni këtë gocën ose këtë gruan, nuk e di çfarë është, të pendohet, të thotë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, të marrë abdest, të fillojë të fali namaz, të vijë te ky hoxhë ta kënojmë, t'ia nxjerrim Ali Babain. me 40 hajdutët nga trupi, e të bëhet mirë e të vinë terezi se kështu si e ka nis, vallahi bilahi për Zotin, nëse nuk pendohet nga kjo gjë që është idhujtari e pastër, do ta ketë punën pisk. O vëllezër dhe motra, nuk është argument, nuk është argument se ka dhënë efekt. Dhënia efekt nuk është argument, as është vend i shenjtë, as është vend i mirë, as është rob i shenjtë, as është grua e shenjtë apo burrë i shenjtë apo nuk është argument. Xhindt lozin me këto gjëra, vdesin xhindt për t'i fus, për t'i fut njerëzit në idhujtari, në paganizma me këto lloj gjërash. Dhe e kanë gjetë pikën e dobët njeriut. Cila është pika e dobët e njeriut, sidomos e autoktonit, për dërmon më e bona unë, për dërmon. Ka dhënë efekt. A, me provë. Ka shku pa kom, është kthy me kom. Thu ti që ai kishte kom të këputme, e një, i, i mbin këmbët atje. Ka shku pa sy, është kthy me sy. Paganizm, paganizm, ky quhet paganizm, kjo quhet idhujtari. Në momentin që ai, ai këtu, shyqyr që ka treguar se është e vërteta, ne të kemi zgjedh ty. Ti merri lutjet e njerëzve na jep neve. Se ne njohim atë të modhin fare. Shejtan. Hoxhë u bëra 3-4 herë që shkoj tek një fallxhore dhe shoh filxhan me kafe. Jo, me kafe s'mundesh, masi pihet kafja shifet. E di që nuk lejohet në islam, po a është shirk? Pra e di që nuk lejohet dhe shko. Ça quhet kjo? Kjo quhet gomarllik me okë, jo gomarllik i thjesht, po me okë. Nëse ti i beso kësaj fallxhores, ke dal nga Islami. Dhe duhet thush la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, marrsh abdest, falsh namaz, edhe të futesh edhe një herë në Islam. E nëse ti shko kot sa me kalu kohën, gjitha namazet që ke fal nuk të janë pranuar, nuk ke dalë nga Islami, po nuk të janë pranuar. Prandaj mos loz me xhehenemin. Me çdo gjë mund të lozësh, po me zjarrin e xhehenemit mos luaj se po ike nga kjo botë, nuk mund të kthehesh më mrapsh me u pendu. Kështu që ka thonë ai i moçmi, thirri menjes o, Thirri menjes. Kur gjuan, ë, kur gjen, më fal, gabim. Kur gjen lek në rrugë dhe shikon rrotull, mos i kanë rënë dikujt dhe s'gjen njeri, a mund t'i marrësh? Varet. Nëse është një shifër e vogël, pra që s'menohet se njeriu mund vi ta kërkojë apo t'i bjerë mrapa, në përgjithësi, Mund ta marrësh, nuk ka problem. E në qoftë se është një shumë e madhe, nuk lejohet. Po ça duhet me bo? Duhet me vu një njoftim aty, që këtu është gjetë një sasi lekësh, kush është interesuar, të interesohet në këtë numër celulari, po do të thush i vjen gjysma Tironës, po jo se ti do i thush sa, si ka qenë forma, si ka qenë portofoli, çfarë ngjyre ka pas, a ka pas gjë etj etj. Ama në qoftë se ka një mjet identifikues mrena, mbaroi historia, është kollaj. Motra ime dëshiron t'ju pyes diçka, ajo fal 5 vaktet namaz gati 3 vite rregullisht dhe bën leximin e Kuranit në gjuhën shqipe. Po ashtu fal dhe namaz nate dhe në mëngjes mbrëmje bën tesbih. Subhanallah. Elhamdulillah. Pastaj thuhet Yerhamukallah. Pastaj thuhet Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Thot dhe bën tesbih, pra thot subhanallahu wa bihamdihi n'mëngjes 100 herë. Po ajo ka frikë për të ardhmen, se mos sprovohet me gjëra të rënda. Çfarë e këshillon? E këshilloj që të thotë Eudhu billahi minesh shejtanir raxhim, amentu billah. Eudhu billahi mine shejtani rraxhim, amentu billah. Do të shih si loz shejtani me njeriun. Çdo gjë në rregull, kam frikë se mos smurem me kancer më vonë. Po çfarë ke valla? Po çfarë ke me kancerin? E kancerin punë vet në sap vet. Kam frikë se mos ndodh në aksident kur shkoj në me herë në avion mos plasi avion. Po çfarë ke valla me avion? Pse me ty? Ty o të të prit avioni që të plasi në ajër. Jo po kom hallin se ndonjëherë kur të kem hyp në autobus mos më vjen ndonjë makinë na bjer anash. Ke Istinjëshi. Ose mos bim në Lanë, se ka ra njëherë autobus në Lanë, e mani mend? Ka nejt një autobus ja dy javë në Lanë, si urë, si ura e shtatë. Pa shejtani subhanallah si tallet me robt mo burrë i dheut, si, si loz me njerëzit. Lloj lloj vesvesesh, koti. Kam frikë se mos ndodh ndonjë gjë. Era, po le të ndodhi, po kjo frika jote që ti ke se mos ndodhi, a të mbron faktikisht? Apo vetëm se ta prish momentin? Po s'kan thonë xhahilat, jeto momentin, jeto momentin. Po kam hall se, kam frikë se, po jeto momentin. Ipi hakun burrit, ipi hakun fëmijëve, dil bë vrap, dil puno në tokë, dil bjeri liqenit tre herë edhe përqark. Kam frikë se, me, se mos më ndodh ndonjë gjë e keqe, më, po le të ndodhi më. Ça të vi prej Zotit është e mirëseardhur. Kjo frika nuk të run, thjesht të shkatërron të tashmen. A e kam detyrim me u kujdes për prindërit e gruas dhe a ka të drejtë gruaja ime të sillet keq me mu nëse unë nuk kujdesem për ata? Detyrim nuk e ke. Detyrim ti e ke për prindërit e tuj t'ju rrish në kokë. Për prindërit e gruas, gruas nuk e ke për detyrim. A në qoftë se ti e bën me nijetin e sadakas, lëmoshës, sevapit, Allahu të shpërbleftë. Detyrim nuk e ke. A ka të drejtë gruaja të sillet keq me mua nëse unë jo mor vëlla, gruaja nuk ka të drejtë të sillet keq me ty pse ti nuk kujdesesh për ata. Nuk ka të drejtë. Në këtë rast i hyn hak burrit. I hyn hak burrit. E haku i burrit vallai është është i rëndë. Haku i burrit është i rëndë. Nëse gruaja falet, agjëron, ruan nderin, i jep hakun burrit, i hapen tetë dyert e xhenetit. Domethënë, një nga katër pikat që ka femra është haku i burrit. Kështu që t'i frikësohet Zotit kjo dhe mos të cicërojë. Për ne femrat a lejohet që të veshim tuta poshtë fustanit ose mbulesës kur dalim jashtë për arsye ftohti dhe për t'u mbrojtur nga zbulimi i këmbëve kur dalim jashtë për shkak të erës. Lejohet. Çdo gjë që është në shërbim të shëndetit është në rregull, edhe kjo gjëja këtu lejohet. A është mirë të durosh me buzëqeshje dhe mos ta shfaqësh mërzitjen tek të tjerët apo ta shfaqësh mërzitjen dhe të durosh me lot? Kur njeriu sprovohet nuk është kusht që patjetër të qeshi kur i ndodh i fatkeqësi apo i problem. Njeriu edhe e përjeton, nuk ka asgjë të keqe, edhe mund të qajë nga malli, nga përjetimi etj etj dhe kjo nuk ka asgjë. Dhe nëse në momentin që njeriu nuk shprehet gabim apo nuk tregon pakënaqësi me shprehje apo me vepra, quhet durimtar. Quhet durimtar. Edhe është në rregull. Pra nuk është kusht patjetër durimi të jetë me buzëqeshje. Nuk është kusht patjetër. A nëse edhe buzëqesh kjo është më e larta, po nuk është e kërkuar kjo gjëja. Buzëqeshja në rastet e sprovave dhe fatkeqësive nuk është e kërkuar fetarisht. Nëse njeriu arrin ta përtypi dhe të shfaqet i buzëqeshur, kjo pastaj është është nivel i lartë. Para se me marr abdes, a e bën nijetin e abdesit dhe pastaj hyn në tualet, a kam drejt me kry dhe nevojën përpara se me marr abdes? Apo duhet dal dhe një herë jashtë? Nijeti mund të bëhet dhe mrena. Se nijet çfarë do të thotë? Çfarë do të thotë fjala nijet? Vetëdija e njeriut se çfarë po bën. Kështu që këtë vetëdije ti mund ta ndërmarrësh edhe në banjo, nuk është kusht që të dalësh jashtë të vetëdijësohesh se çfarë do të bësh. Mund të jesh edhe aty mrena koshient, ose nijeti i parë që po futem në banjo për të maru punë, edhe për të marrë abdes, je në rregull. Kështu që mjafton. Nuk ka nevojë me dalë jashtë prapë. Nëse jemi të lodhshëm dhe na mbyllen sytë për një minutë, a prishet abdesi? Pra ka për qëllim na zën gjumi për një minutë kështu. Nuk prishet abdesi. Sidomos nëse njeriu është i ulur. Nëse është i ulur, nuk prishet abdesi. Jam në javën e 7 shtatzënisë, doktori më tha që zemra e fëmijës nuk rreh dhe për këtë arsye duhet ta heq fëmijën. A është gjynah? Megjithëse i thashë a të presim, më tha është e kotë, se çdo gjë ka mbaruar. Kam bërë 4 eko dhe akoma zemra nuk rreh. Elhamdulillah, caktimi i Allahut, inshallah Zoti e bën këtë sprovë sebeb që të fitoni kënaqësinë e Tij. Jo, nuk merr nona në këtë rast, pra prindërit në këtë rast nuk marrin gjynah sepse është prej Zotit kjo punë, kështu që lejohet aborti, s'ka problem. A e kam të rregullt abdesin nëse i laj këmbët me dorën e majtë, se me dorën e djathtë mbahem për muri? Nuk ka asnjë problem. Nuk ka asnjë lloj problemi, fare. E rëndësishme është me i la këmbët gjatë abdesit, ose me i dhënë mes çorapeve apo mesteve, kështu që nuk përbën problem fare pse përdor dorën e majtë. Nëse jemi në ambient pune dhe jemi të përzier burra dhe gra dhe dum të falemi, a mund të falemi ne të gjithë bashkë xhemat? Po. Po, mund të falen. Edhe pse nuk janë familje. Për shembull, në një punë janë për shembull 5 burra edhe 20 gra. Edhe për shembull e kanë lënë që në orën 12 do të falin farzin dhe mblidhen të gjithë të falen, s'ka asnjë problem. Edhe pse nuk janë familje, nuk ka problem. Fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi. Përveç se nëse kanë merak se kjo mund të çojë në fitne. Pa ato janë gjithë ditën punë bashkë, aty ke xhamia tu u fal, ngeli fitnja më u bë. A është abdesi i pranuar që kur hyn në banjo të kryesh nevojën, a mund të marrësh direkt abdes apo duhet dalësh një herë dhe pastaj prapë e njëjta si ajo e përparmja, mjafton, stresi zero, merr abdes aty, je në rregull. Thonë të vjetrit, bre si mund t'i mbajsh një një dorë dhe unë nas flori. Ah, thonë të vjetrit, bre, pra më ka thonë mu bre, or ti, mi fjalë, se s'mund të mbajsh në një dorë dhe unazë floriri dhe serme, se është keq. Sa është e vërtetë kjo në fenë tonë? Nëse je mashkull, pleqtë kanë thonë të vërtetën. Nuk lejohet me majt mashkulli unazë florini. Serme mund të majë 2, 3, 4, 5, mund t'i bojë rresht. Serme, amo florini nuk lejohet. Nëse je femër, pra personi që ka bërë pyetjen është femër, lejohet me majt unaz serme dhe unaz florini. A dini kujt i thon serm? Argjendit. Florini kujt i thon? Arit. Kur e kapim namazin e akshamit me xhemat në etehijatin e rekatit të dytë, si e plotësojmë? Pra ka ardhur në namaz të akshamit dhe ka ardhur në tehijat të dytë. Tani kur të filloj namazin e bën një me imam dhe çohet direkt dhe pastaj bën dyshin dhe ulet apo si vepron? E thjesht fare. Erdhe dhe kape tehijatin e dytë. Do të bësh një rekat me imamin. Prap do të ulesh, s'ke rrugë tjetër. S'ka alternativë B. Do të ulesh prap. Imami bën tehijatin e tretë, ti bën tehijat tehijat kështu nul. Pastaj do të çohesh dhe do të bësh rekatin e dytë. Pastaj do ulesh se ke mbaruar rekatin e dytë. Pastaj do të çohesh të bësh rekatin e tretë, pastaj do të ulesh mas rekatit të tretë. Për këtë arsye kanë pas thonë kush është ai namaz që ka tre tehijate. Kanë thonë akshomi në tehijatin e dytë në qoftë se vjen me imam. Da bësh një me imam, një prap me imam, pastaj një da bësh vetë, sa u bon? Tre, jo, me katër tehijate. Kush është namazi me katër tehijate? Kanë pas thonë si gjëegjëzë, fikhu. Cili është namazi që ka katër tehijate? Nëse vjen për namaz të akshamit dhe e gjen imamin në tehijatin e dytë, në tehijatin e parë, vjen dhe ulesh me imam tehijat. Pastaj do të ulesh prapë me imam tehijat. Pastaj do të çohesh ti do të bësh tehijat, pastaj do të çohesh ke i treti dhe do të bësh tehijat. Katër ulje. Në lidhje me guslin për Ramazan, ne që jemi praktikantë të rregullt me namaz e tjerë, pra jemi të pastruar. Më parë me gusël, a kemi obligim të marrim enkas gusël me nijetin për të agjëruar muajin e Ramazanit? Jo. Nuk ekziston në Islam pastrimi me rastin e Ramazanit, nuk ekziston. A, në qoftë se ti ke shku atë natën dargët me grun tate dhe i qëllo nata e parë e Ramazanit, po, do të marrësh gusël se do të falsh sabahun, po Ramazani është i saktë. Ramazani është i saktë. Edhe pa gusël, pra s'ka lidhje saktësia e agjërimit me guslin. A? A, thash se kishe pyetje. Keni ndonjë pyetje këtu? Mas ikindie. Deri në lindje të diellit. Mas sabahut deri në lindje të diellit. Më e mira është që dhikri i mëngjesit dhe dhikri i mbrëmjes të bëhet mas sabahut deri në lindje të diellit dhe mas ikindie deri në perëndim të diellit. Po nëse njeriu, për shembull thotë s'kam mundësi me e bo mas sabahut deri në lindje të diellit se do dal në punë. Boje rrugës, boje në punë. A mund ta bësh mas lindjes diellit? Pra me e nis. Pra me e nis para lindjes pak. Po, edhe e plotëson pastaj mas lindjes. Sepse e kanë thonë, pse kanë thonë kështu? Sepse në Kur'an thuhet qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, para lindjes dhe para perëndimit. Për këtë arsye kanë thonë këto llojet e dhikrit bëhen qoftë edhe pak me e nis. Pra thu 2-3, pastaj lind dielli nga ora 7-8 i plotëso vetë avash avash. Amin ja. E kapa imamin në rekatin e parë të drekës dhe kam thënë vetëm Fatihan pa sure. A është okej? Dy okej, jo një po dy. Je në rregull. Jemi disa goca që jetojmë në një shtëpi me qera dhe tani pagesat ujë drita na i paguan pronarja. Mirëpo ajo në shumicën e rasteve na i sjell faturat me vonesë dhe ne i kemi kërkuar që të na i sjellin në kohë për arsye të kamatës. Mirëpo ajo i paguan me vonesë. Ju do të paguni sa është fatura. Ju do të paguni sa është fatura. Se ça ka bo ajo vetë pastaj me plusin dhe me minusin është problemi i saj. Ose s'ka nevojë fare, merrni numrin e librezës, shkoni tek tek dritat dhe uji vetë, kur shkoi pronarja mas një muaj e gjys me taka e avash avash, thonë ato po i kanë pagujt, au, thotë ajo. Po erdhin e dy goca i kanë pagujt, a, mirë. A, në stresi në ngrirje. A kanë obligim prindërit e mi të më bëjnë akikan, pasi unë jam 24 vjeç? Me ta bo ty edhe kalamojve. Hajde këtu, si e ke emrin ti? Umar. Si e ke? Umar. Umer? Jo. Si? Umar me o. Omer. Jo. Mos dil këtej se del ke televizori edhe të hajnë mësysh pastaj. Atëherë, a kanë obligim thotë ma bëjnë mu prindrit akikën 24 vjeç? Jo, nuk e kanë obligim. Stresi zero. Tani boja ti kalamojve tuj. Se stresi zero. Stresi zero. S'kan ditë gjo prindrit tonë për akika, kështu që s'ka gjë. Tani ti kur të bohesh me kalamoj, boja kalamojve tuj në kohë. A është e vërtetë se diku në Kur'an, thotë që Kur'ani është ja 3000 faqe, diku, anej. A është e vërtetë se diku në Kur'an shkruan se gruaja shtatzënë s'duhet të tregojë kur lind nënës së saj? A ju thaftë goja këtyne që thonë këto fjalë, ju thaftë Zoti më. Njeriu më i rëndësishëm në jetë thotë, s'i tregon nonës. E lindi. Sepse dhimbja dhe lindja i zgjat sa lotët e nënës, po pse duhet të qajë nona njëherë pse lindi goca? O gjallesa. O gjallesa. Përse duhet të qajë nona? Thotë që nona, çfarë lindi fëmija im? Fillon nona me qa. 4 orë, 5 orë, 10 orë. Thotë se dhimbjet e gocës i zgjasin aq sa qan nona për të e bir e bir. Zgjat sa lotët e nënës dhe largësia e saj, sepse unë jam shtatzënë dhe pas lindjes dua të marr nënën të më ndihmojë të më ndihmojë. Vjehrra i kishte thënë bashkëshortes se nuk bën se kështu e thotë feja. Vjehrra e njësh e njësh. Ë, do të vijë ajo këtu. Jo, nuk bën se ka ka dhe Kuranin, ka të shkruajtur që s'bën. Kështu që kjo vjehrra Zoti e fal, ja ka fut krejt kot, edhe i lutemi kësaj vjehrrës, pash Zotin, mos fol mo për punët e fesë, po nuk qe e sigurt, sepse ngarkohesh me gjynaf, gjynaf, vallaj. Plakë e vjetër me i kon n'vorr tu thonë, e ka feja s'e ka feja, me ik mi shif kafen, se po të digjet kafja, po të derdhet kafja në Në zjarr. E ka feja s'e ka feja. Kam parë një video që më ka dalë në TikTok një hoxhë, pa, pa, pa qysh këtu, qysh këtu ka fillu tmerri i leximit pyetjes. Ethet, me të kap ethet, e ke parasysh? Sa e shoh për shembull që thotë, më ka dalë një hoxhë në TikTok, fillo gjaku më lun. Po ky hoxha ishte nga një vend tjetër. Dy, dyfish, pa doli njoni hoxhë, problem. Po pse çdo çdo hoxhë që që del duhet ta ngjojmë? Nuk është hoxha jot që ti njeh kaloje. Pse harxho ymrin tënd në njerëz që nuk i njeh, që nuk i din? S'është i besueshmi yt nga hoxhallarët që ti merr fenë prej tyre, kaloje. Dhe nga një vend tjetër, hajde të shohim çka ka thonë ky tani. Dhe thoshte që planifikimi financiar është i gabuar. që që e tamam valla, që që që, që e ka ekspert i fushës. Po çfarë të bëjmë sipas këtij? Çfarë të bëjmë? Çoj ke hoxha, t'i knoj hoxha. Dhe thoshte gjithashtu dora dora e djathtë duhet ta nxjerrë lekun pa e ditur e majta. Po pse folin këto duart me njëra tjetrën? Ktheje çik kokën anej matanë se du të jap ca lekun. Po faktikisht ka i hadith, po hadith është në kuptim figurativ. Pse nëse e nxjerr lekun njeriu me të dyja duart, pranohet? Jo, do ta nxjerrë me të djathtën edhe e majta në atë moment rri në xhep. Që mos ta shofi e djathta të majtë. Është kuptim figurativ në kuptimin mos ta dinë njerëzit sa më mçeft. Ti je mashallah burr, Allahu të dasht. Kështu që hajr inshallah. S'duhet me bo planifikim edhe duhet me nxjerr mçeftas. Mirë, kjo mçeftas është mirë. Sa e vërtetë është se unë për shembull jam një person që shpenzimet i planifikoj që në fillim të muajit dhe llogaris. Mashallah, t'rujt Zoti. Je në rregull dhe mos e ngjo hoxhën. Atë hoxhën mos e ngjo. Atë që ka thonë kështu s'lejohet s'bën. Kisha një pyetje, ju lutem, si ta falim vitrin Si ta falim vitrin, a, si ta falim vitrin, pa, masi e kemi fal vitrin. Mas vitrit më vonë nga ora një gjysë për shembull na del gjumi. S'ka problem, falet 2, 2, 2, s'ka problem. A është e mundur që 99 emrat e Zotit të thuhen në një formë dhikri? Për shembull, 100 herë El Wahhab, El Wahhab, El Wahhab ose Er Rahman, Er Rahman, Er Rahman, 100 herë. Një emër të Zotit 100 herë dhe mas 100 herëshit me bo dua. Edhe sa herë duhet me bo dua, një apo dy? Në Islam nuk ekziston dhikr vetëm me emrin e Allahut. Nuk ekziston. Jo po kemi parë që bën Allah, Allah. O zotni ma gjej më vlla. Pasha Zotin që nuk ka Zot tjetër përveç tij. Po të ma gjejsh e bëj unë vlla. S'e kam problem fare. S'kam rast, ore as hadith të dobët, as hadith të shpikur nuk ka për këtë punë. Nuk bëhet dhikr vetëm me një emër të Allahut. Për shembull, dikush thotë Ar-Rahman, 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 ose Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahim, 100. Pastaj Allahumma arhamni, o Zot më mëshiro. Nuk ekziston kjo në fenë tonë. Nuk ka asnjë argument të tillë në fenë tonë që bëhet ky lloj dhikri dhe këto lloj duash. Po mirë, po ai hadithi që thotë lutet me emrat e Allahut. Lutet pra thotë o Allah, ti je i gjithëmëshirshëm më mëshiro. O Allah, ti je falës më fal. O Allah, ti je furnizues më furnizo. Kjo është lutja me emrat e Allahut. Jo me bë dhikr e mas dhikrit me përmend një dua, i lutje. Im shoq dje në orarin e punës kishte ngrënë një ushqim që kishte në përbërje mish derri pa dijeni. Në gjysmë të ushqimit ishte kujtuar, por sërish e kishte ngrënë me idenë se ishte shumë vonë dhe do të kthehej dhe vonë nga puna. A ka marrë gjynah? Dyfish e ka marrë gjynahin burri jot. Dyfish. E para se e ka ditë që është mish derri, edhe e dyta ka thonë hase po e haj se do të shkoj vonë ke shtëpia. Allahu e faltë, Allahu udhëzoftë. Kam hapur një kanal gatimi në YouTube, por nuk dal me fytyrë sepse nuk dua të dal ngaqë unë jam femër. A më lejohet që të flas në këto video duke shpjeguar procesin e gatimit? Lejohet, inshallah bën lek. Bravo, mashallah. Mashallah, Zoti të rujt. Shumë mirë. Po të arrish është numri 1000, pastaj fillon YouTube-i të pagun, kështu që mëshoji, Allahu të rujt, Zoti të nderoftë. Nëse imami që të ka prirë në namaz nuk është kujtuar që ka qenë i papastër dhe thotë në që që në vetvete e ka përsëritur namazin kur është kujtuar, a është obligim që dhe ne si xhemat ta përsërisim? Jo. Jo, nuk është obligim sepse s'e keni ditë, imami është falë ashtu dhe ai s'e ka ditë, edhe hajr inshallah. Dini historinë e atij që kishte rraf imamin jo. Ishte njoni që kishte rraf imamin. Edhe e sjellin ke halifja, ke i pari i muslimanëve. Ke udhëheqësi i shtetit. E thotë pse e ke rraf imamin dhe e thret dhe imamin. Thotë pse e ke rraf? A thotë ç'na ka bo ky thotë. Ka fillu thotë namazin e sabahut, ka lexu surën thotë El Bekare në rekatin e parë. Dhe Ali Imranin në rekatin e dytë. Dhe e ka dhënë selamin gati sa t'u lind dielli. Pastaj u çu dhe tha, o vëllezër ta përsëritim edhe një herë se kam qenë pa abdes. Përsëriteni tha se kam qenë pa abdes. Kështu që këtij xhematliut i them të lum dora, të isha unë halife. Të lum dora ke i shpërblim. Çfarë boni halifja? I kishte hyrë dhe halifja imamit. I thonë kapeni një çik, rregullojeni një çik, rregullojeni. Formatojeni pak. Nëse një firmë të thotë, nëse ti zgjedh produktin tim dhe do të jesh ndër ata që kanë blerë mes disa ofer, ofertuesve, ke dhe një kafe nga ne. Aha, shi, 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 e kuptova tani. Nëse një firmë thotë, nëse ti zgjedh produktin tim mes disa ofertuesve, ke dhe një kafe nga ne. I thonë kujt punëtorit tek firma. Kjo është pyetje me spec djegës. Flak fare. Ha? Faktikisht kjo gjëja nuk lejohet. Me fe, me islam nuk lejohet. As ke privati, as ke shteti, sepse ti po favorizon veten tate. Kështu që ti duhet të bësh më të mirën e mundshme. Duhet të bësh më të mirën. Çfarë është më e mira? Valla ky produkt, hallall e pastë. Tani lind pyetja tjetër. Nëse ti e zgjedh pa ofertë, pa një ofertë të tillë, dhe ata të japin diçka si dhuratë, ligjërisht ndalohet apo jo? Edhe fetarisht ndalohet. Pse? Sepse ti paguhesh thotë për këtë punë. Me drejt Zotit, a, sipas ligjit islam. O vlla, po kështu si thu ti duhet të jetojë njeriu në Mars, ishalla shkon në Jupiter. Po ku ka njeri që funksionon kështu? S'më intereson. Ligji dhe rregulli është ky. Pastaj se çfarë ndodh në realitet është muhabet tjetër. A mund të bëjmë dua para se imami të japi selam në namazin e xhumas? Po. Po. Jo vetëm xhuma, po edhe nëpër namazet e tjera, s'ka lidhje. A është pastrim zbritja e ekonomisë time duke ditur se më parë kam punuar në supermarket dhe aty kam kaluar dhe alkoolin? Me sa duket, se tani duhet me, me, me duhet me imagjinu çka ka për qëllim autori, kalon punën ky se ka pas dhe alkool aty, edhe me sa duket i ka ra ekonomia, pra me kuptimin nuk ka më të njëjtën rrogë ose s'ka gjetë akoma punë, edhe sprovë është kjo punë. Ti e ke bo për hatër të Zotit, Allahu do ta japi zgjidhjen inshallah. Përderisa e ke lënë diçka për hatër të Zotit, Allahu ka për ta kompensu. Megjithëse, megjithëse domethënë nuk duhen parë gjërat kaq kështu, për mendimin tim. Përderisa një punë si puna e këtij është një punë që ka përzierje dhe harami është shumë pak krahasim me punën tjetër hallall aty dhe ti nuk është se je pronari i gjësë. Mendoj që për këtë çështje ka tolerancë. Madje disa prej hoxhallarëve këtu në Shqipëri, duke u mbështet në disa fetva të disa hoxhallarëve që japin fetva për Evropën dhe Perëndimin, thonë nëse është më pak se 40% përqindja e haramit, Ti mundesh. Unë faktikisht më pëlqen si mendim, po nuk e jap dot fetva, s'jam i qetë me e dhënë si fetva, ama më pëlqen si mendim, sidomos për rastin e Shqipërisë, Evropës, që është vështirë njeriu me gjetë të pastër pastër. Të paktën vazhdo deri me nijetin derisa të gjesh një punë hallall të pastër. Ama me u shkëput e me pas probleme ekonomike, unë nuk e këshilloj një gjë të tillë. Po them, puno me nijetin derisa të gjesh një punë që është e favorshme, pastaj lëre këtë gjënë dhe shko ke puna tjetër. Synetet e ditës xhuma mund t'i bëjnë dhe femrat nëse nuk prezantojnë për faljen e xhumas. Jo. Synetet e xhumas vlejnë vetëm për ata që vijnë dhe falin xhuman. Ata që s'e falin xhuman, nuk bëjnë synete xhumaje, po çfarë bëjnë? Synete dreke, synetet e drekës. Si qëndron puna sipas Islamit për komunikimin al këtë më duket e kemi bërë javën e kaluar. A lind dikush? Më duket se e kemi bërë këtë. A lind dikush gej? E kemi bërë pra? Okej. Okay. Nuk e paskemi fshirë. Okej. Okay. Kur zgjohesh xhunub, unë bëj dush gjithë trupin dhe në fund fare marr abdes. Okej. Okay. Ose mund të marrësh abdes. Pra më e mira kur bëjmë gusël çfarë është? Më e mira. 1. Lajmë auretin. 2. Marrim abdes. 3. Lajmë kokën. 4. Lajmë gjithë trupin. Pastaj përdor shampo, sapun, çfarë të dush ti, nuk ka problem. Ose e kundërta, futi të lamë me shampo, me sapun, me çfarë të dush ti, pastaj auretin me nijetin e guslit, auretin, abdesin, kokën, gjithë trupin dil jashtë. Pra gusël do të thotë me ujë të pastër me përshku gjithë trupin. Këtë mund ta bësh para shampos dhe sapunit ose mbrapa, nuk ka problem. Ky është gusli, nuk ka ndonjë filozofi të madhe. Jetojmë në Amerikë dhe këtu duhet gjithqysh të kemi sigurim për shëndetësi, përndryshe çmimi është shumë i madh nëse shkojmë tek doktorët. Sigurimi i shtetit nëse i tregojna të ardhurat na bjen shumë me pagujt, po nëse i thojmë që kena më pak të ardhur na bjen me pagujt më pak. A e kemi të lejume me thonë që bëjnë më pak që bëjmë më pak pare që të pagujmë më pak e mos pagujmë shumë pasi sigurimi është haram përveç se nëse obligohet. Po ti e ke dhënë fetvan këtu. Ti thu nëse sigurimet janë pjesë e ligjit, nuk ka problem se i bëjmë sigurimet. Siç është rasti i shëndetësisë. Sidomos në Amerikë një herë që shkon një operacion i thjeshtë me mijëra dollarë. Dhe ato e kanë gjetë këtë zgjidhje. Shteti ka thonë, siguroni, tani, ka problem, thotë, se po të deklarojmë sa marrim, ë? Po, pra, thotë eksperti jonë i fushës për perëndimin, thotë se nuk i shpëton dot, prandaj më duket, domethënë ka diçka pyetje e rëndësishme, ajo që unë këshilloj është ecni sa më mirë dhe më drejt se ka lehtësime. Si ka thonë populli, bjeri drejt se ka lehtësime. Jo po deklaro më pak, jo po pagu më pak, jo po Sidomos unë që po incizohem një herë. Edhe atë gabim bëjnë. Shalla se ka bo për provokim. E po thot përveç se kur obligohet. Në rregull është ai. Kjo kjo pjesë është në rregull. Ne kemi një për e që e kuptova, e, e, e bukur kjo e saktë. Ne themi kështu, çdo lloj siguracioni që obligohet je në rregull. Çdo lloj siguracioni që nuk obligohet nuk je në rregull. Pagu më shumë, pagu, hajde në Shqipëri. Hajde në Shqipëri. Mjaft ke nejt në Amerikë. 10 vjet, 15 vjet, hajde në Shqipëri. Çfarë problemi ka? Ha? Ha? Detyrueshme këtu. Këtu është shëndetësia falas. Hajr, inshallah, e rëndësishme është që pini kafe mas mas pyetje përgjigje, pini kafe sqaroj si bëhet në Shqipëri. Okej. Okay. E rëndësishme pa stres i herë. Kjo është e rëndësishme, mos me e marr me stres këtë punë. Pastaj tu pa tu bë. Tu pa tu bë, që mos t'jap fetva unë kështu që t'i fus njerëzit në siklet. E treta, pyesni hoxhallarët e Amerikës o burrë, për këto probleme pyesni hoxhallarët atje. Çfarë të thonë hoxhallarët e Amerikës boni? Ka ardhë kjo pyetje me, me foto. Shivjer, e kapim dot? Ok. Ça thot? Sura El Maun thot shëron ankthin, depresionin, shëron sëmundjet pa përcaktim fare. Dëgjojeni çdo ditë në mëngjes dhe në mbrëmje. Emri i faqes Drita pikë Hyjnore. Apo mos i ka bërë kështu like kjo. Si quhet emri i faqes? E rëndësishme. Nuk e di a është faqja, se këtu lart lexon motivim, ose ma kanë sjellë mu si pyetje, këtu poshtë drita hyjnore, po më duket se është faqja drita hyjnore. E rëndësishme, nuk ekziston kjo gjëja. Nuk ekziston. Që po lexove surën Maun, ikën ankthi, depresioni, edhe sëmundjet. S'ekziston kjo gjëja në Islam. Nëna ime është pensioniste dhe ka vendosur të mbulohet. A duhet patjetër ta vendosi shaminë apo mjafton që të rri me rroba të gjata? Mbulesa nënkupton në Islam veshjen e një manteli poshtë dhe një shamie që vjen nga koka mbi supe. Kjo është mbulesa në Islam. Edhe pse është pensioniste, nuk ka lidhje pse është pensioniste, nuk ka lidhje. Vetëm gratë që janë në këtë lloj moshe nuk obligohen për mantelin. Pra plakat, nonat e vjetra, mund të dalin me fustan me lule, me shami, nuk ka problem. Mund të dalin me i bluze të gjate edhe me fund të gjatë, edhe kështu nuk ka problem. Pra nuk janë si puna e gocave të reja që obligohen të kenë mantel, të kenë diçka që është jo fustan, po diçka që është më serioze. Pra për moshën e vjetër ka tolerancë. Po jo që ta heqin apo të dalin me kokë zbuluar, jo. Kam një problem. Familjar, motra ime është dashuruar me burrin tim. Motra ime u dashuru, eh, jo, estagfirullah, lexova gabim. Motra ime u dashuru me burrin që ka tani dhe e dija vetëm unë, por mami më thotë që ti ke hyn, ti më ke hyn në hak, sepse i ke ditë gjitha dhe s'ke tregu tek prindrit. E di, bëra gabim dhe kërkova hallallikun, më tha ta kam bo hallall. Tani sa herë kemi ndonjë debat, më thotë ty s'ta bëj hallall. E mne më thotë në fëmijë. A e marr unë mallkimin e mamit apo jo? Përderisa ta ka dhënë hallallikun, inshallah nuk merr mallkimin e saj. Por që faktikisht në tilla situata duhet që prindrit me u informu. Më mirë dihet gjëja qysh në fillim. Se njeriu, domethënë, mund të bëjë gabime që mos e mund ndodhin gjona që pendohet gjithë jetën dhe i rri peng ajo që ka bërë. Thonë këto të vjetrit fjala jote në vesh të Allahut. A ka problem fetarisht? Po, e thonë me kuptim pra, me kuptim që e ngjoftë Allahu. E thonë me kuptim e ngjoftë Allahu, me kuptim figurativ nuk ka problem. Hoxhë, a do të bësh ti ndonjë denoncim për këto që bëjnë magji që të marrë masa shteti? E para s'i njoh. E dyta s'kam fakte dhe argumente, e treta nuk ka ligj në shtetin tonë që kush bën magji. S'ekziston, s'ke si ta vërtetosh, kështu që po e prite prej meje këtë muhabet, ke ngel pa gjë. Djali më ka ndruar jetë në muajin e 9 të shtatzanisë, a duhet bëj akika për të? I bë, i vihet emri. I lahet, qefinoset, i falet xhenazja dhe bëhet akika sikur me qenë tamam. Po. E fundit fare për sot. Si tani çka kanë bo? Se janë ustallar. Faqja ka emrin Grupi i Shpëtuar. Ë? Okej. Atëherë faqja ka emrin Grupi i Shpëtuar. Çka kanë postu këto? Ta shohim. Tema e 9. Çka urdhëron Allahu engjëjt kur një njeri është i sëmurë? Vazhdoj. Kur një besimtar e kaplon sëmundja atij njeriu, Allahu dërgon katër engjëj. Para se të sëmuret. Njërin prej engjëjve Allahu i plotfuqishëm urdhëron që t'ia marrë fuqinë. E ky i shkreti këputet. Dhe engjëlli thotë sipas urdhrit të Allahut ia merr fuqinë atij dhe ai bëhet i dobët dhe i raskapitur. Engjëlli i dytë, Allahu i plotfuqishëm urdhëron që t'ia marrë ndjenjën e oreksit dhe të ushqimit. A ky sikur me qenë tu hongër kashta. 2. Engjëlli i tretë, Allahu i plotfuqishëm urdhëron që t'i marrë dritën nga fytyra dhe bëhet i verdhë, i marrun fare, i cofë. Engjëlli i katërt, Allahu e urdhëron që t'i marrë të gjitha mëkatet, po ku ishe me qershia mbi tortë. Qershia mbi tortë. I katërti, të gjitha mëkatet. Po ku i çon vallë meleku këto mëkatet e këtij? E nëse Allahu dëshiron t'ia kthejë prapë shëndetin, urdhëron të parin që t'i kthejë fuqinë, urdhëron të dytin që t'i kthejë oreksin, urdhëron të tretin që t'i kthejë dritën e fytyrës, por nuk e urdhëron të katërtin që t'i kthejë gjinofet. Ky engjëll, s'ka marrë historia Allah, or këta janë ustallar. Ky engjëll do t'i bëjë sexhde Allahut dhe do t'i thotë, O Allah, ne ishim katër, ti na urdhërove, pastaj tre të tjerët i urdhërove që t'ia kthejnë, kurse mua thotë nuk më urdhërove. Ishalla s'ka qa ky meleku me lot. Allahu i thotë, kjo nuk përkon me nderin tim. Dhe nuk është bukur të urdhëroj t'i kthehen mëkatet pasi e kam munduar me sëmundje. Engjëlli thotë, O Zot, po çka të bëj unë me mëkatet e tij, se më kanë ngel këtu, në shpinë. Thotë Zoti, shko hidhi në det. Dhe engjëlli do t'i hedhi në det. Prit se s'ka maru. Hadith sahih. Kjo është vajosje. Kjo fjala në fund hadith sahih quhet vajosje. Do të hadith as mos e kërkoni o vlla. Hadith sahih. Dhe qershia mbi tortë shumë me Kur'an të gjykosa. Ça thotë vlla? Ça thotë vlla kështu? Vajosje me tym. Fund fare, thot grupi i shpëtuar, shpërndajeni, përfitojnë të gjithë, Allahu i shpërbleft, grupi i shpëtuar. Prandaj kujdes. Kujdes se janë E di për çfarë bëhet kjo? Për asgjë tjetër, vetëm për klikime, për tërheqje vëmendjen, për kështu se pastaj fillojnë reklamat e gjonat. Po këto s'ka kush i arreston më për Zotin e madh, vallai bilai. Pasha Allahun, 3 vjet i kisha fut në burg adminat e kësaj faqe. 3 vjet kisha rras në burg për Zotin. Kisha gjë në dorë, po s'kam gjë në dorë, bën qejf. Bën qejf. Ose vrisni mendjen se s'ka për të gjetë gjë sa të jeni gjallë. Po të kisha gjë në dorë, ta disha kush janë adminat e saj, thosha pendohuni një. Thoni që kina bo gabim dy. E po të kishin bo këto, pastaj do i falsha. Ama po të vazhdojshin, 3 vjet në burg. Allahu ju.